Për shëndetje të dashur fëmi, mirë se po takohemi me mua mësuesen Melda Baruti në lëndën e matematikës. Sot për ju kam përgaditur njësin zbatimi i shumëzimit dhe i pjestimit. Ju lutem hapni një librat në faqen 124 të klibri basë. Sot do të kemi disa detyra të cila do të jenë si përsëritje për juve me shumëzim, pjestim, mbledhje dhe zbritje. Po besoj se i keni hapve se librat. I kemi të tyren. Njësojmë vlerën e shprejhjes dhe fushat me rezultate në figur e në gjyrosim. Do të fitojmë figurën e një kafshe. Pas i pona thot i në gjyrosim, ju duhet të mërni me vete edhe në gjyrën e kafë. Kure kini hapë librat, po besoj se i keni parve se këtë tabel me rezultatet përfundimtare. Të fillojmë për e dityre se par. E kemi numërin 5 her 6 plus 12. Kur kemi numra me mbledhje dhe shumëzim, ju e dini se fillimisht e bëjmë detyren me shumëzim, pas ta i mbledhim. Pra, 5 her 6 në bëjmë 30 plus 12, fitojmë rezultatin 42 rezultatin e fituar e gjejmë edhe posht të këtabela, ja ku e kemi dhe njërosim e njërë të kaft, vazhdojmë me dityrën e radhës. E kemi numrin 4 her në klapa 7 plus 8, barabart me sa nuk e dim. Kur kemi dityra shumëzim edhe klapa, ju e dini se fjellimisht, e gjim rezultatin e detyrave brenda klapave. Pas të e vazhdojmë të shumëzojmë. Pra, e bëjmë një herë 7 plus 8, që në e për rezultatin 5 mb. 10, dhe numri 4, kur shumëzohet me numrin 5 mb. 10, në e për rezultatin 6 10. Rezultatin e fituar e gjim edhe të këta bila edhe në gjyrosim. Vazhdojmë me detyrën e radhës e kemi detyren një her 380. Po besoj se është shumë e leta, po? Sepse është prap 380. E gjemë edhe tek tabela numërin 380 edhe në gjyrosi. Vashdoj me detyren tjetër. I kemi numërin 142 her 3. Ku fitojmë rezultatin 426 numri 426, aty ku gjendit në tabel, gjyroset me të kaft. E kemi numrin 238, her 8, dhe fitojmë numrin 1904, rezultatin e fituar, e në gjyrosim edhe të këta bela. Vajzdojmë me numrin, apo me detyre e radhës e kemi brenda klapave numrin, numrat 6 mbëdhjet plus 8, her 6. Filimisht e bëjmë detyrën brenda klapave 6 mbëdhjet plus 8, që na e për rezultatin 24, ku numri 24 kur shumë zohet me numrin 6, fitojmë rezultatin 144. Numërin 144 në njërosim në tabelën poshtë. Vajzdojmë me detyren tjetër. E kemi numrin 173 her 3 her 4. Atëherë shkojmë me radhë duke shumëzuar. 173 her 3 her 4 na jepë numrin 2100. Dhe numrin 2100, ja ku e kemi në tabel, në gjyrosim. Detyra e radhës është 10 her 99 her 2 na e për rezultatin 1980. Ja ku është? Në ngjyrosim me të ngjyrë të kaftë. Detyra e radhës është 4 x 25 plus 40. Kemi dy veprime të ndryshme brenda detyres. Shumëzimin edhe mbledhjen. Së pare e kryim shumëzimin. 4 x 25, 100 plus 40, 140 rezultatin e njërosim edhe të këta Dalin Dal nga dal, vetë se po na formohet figura. E kemi detyrën e radhës. 459 pjestim 9 plus 864 pjestim 8. Atëherë kur kemi pjestim edhe mbledhje brenda detyrave, e dim se një her pjestojmë, pas taj në fund mbledhim. Njëherë kryem vëprimin e pjestimit, 459 pjeshtim 9 na jep rezultatin 51. Kurse 864 pjeshtim 8 na jep rezultatin 108. Numëri 51 kur mblidhet me numëri 108 na jep rezultatin 159. Rezultatin e fituar gjyrosim poshtë në tabel. Kemi një detyr tjetër tani në klopa 8 minus 5, herë sërish në klopa 7 plus 3. Filimisht e kryhem dityrat brenda klopave. 8 minus 5, besin 3, 7 plus 3, në bëjnë 10. 3 herë 10, 30, Në gjyrosim edhe të këta bila. E kemi dhe 4 herë në klapa. 2 plus 3 her 5 her 2. Filim ishtë të kryim dhe brenda klapave. Po brenda klapave kemi dy veprimet të ndryshme. Kemi mbledhje dhe shumëzim. E kryhem njëherë shumëzimin dhe pas taj mbledhim. 3 her 5 bëjmë 5 mbëdhjet plus 2. 7 mbëdhjet, 7 mbëdhjet që në do të shumëzojmë me numrin 4 dhe 2 dhe fitëm rezultatin 136 rezultatin e fituar e njërosim edhe të këta bela. E kemi detyren me shumëzim edhe me mbledhje. 25 her 4 plus 9 her 9 plus 8 her 8. Filimisht shumëzojmë numrat. Filojmë nga numri 25 her 4, na e për rezultatin 100. Pas taj shumëzojmë numri 9 me 9, pra 9 9, na e për rezultatin 81 dhe e kemi 8 x 8 që na e për rezultatin 64. Pastaj në fund numrat i mblidhim, 100 plus 81 plus 64. Fitojmë rezultatin 245. Ja ku është rezultati? Gjyrosim. E kemi dityrën tjetër. 114 pjestim për 3 na e për rezultatin 38. Rezultatin këtu ku e kemi, në gjyrosim e në gjyrë të kaft. E kemi detyren 560 pjesëtim për 8. Fitojmë rezultatin 70. Nëmërin 70 e në gjyrosim të këta bela me në gjyrë të kaft. E kemi detyren 24 pjesëtim për 8 plus 25, kemi pjestim dhe mbledhje. Kur kemi brenda detyrave pjestim dhe mbledhje, fillimisht kryen pjestimin. 24 pjestim për 8, në bëjnë 3. 3 plus 25, në jep rezultatin 28. Rezultatin e gjyrosim edhe poshtë. Mjavë detyra kemi zgjedhur së bashku. Detyra tjera, ju mbesim për juve. Në fund, kur i njërosni të gjitha, pjesët e me rezultatet përfundimtare, po besoj se edhe ju do të fitoni figurën e kësaj kafshe. Tani keni edhe detyrat e shtëpis. Për detyr shtëpije, plëtsoni detyrat në faqen 124 të klibri bas, si dhe e keni edhe faqen 88 në fletore punë. Jo falinderit për vëmendjen, miru pa në orën e radhës.